Si të quajnë? Ibrahim Veipi, banues i Gosës. Ja, të lutem, të lutem, të lutem. Banues i Gosës. Po? Kam 7 vjet që rri përjashta. Kam marrë Mbaj pak afër, të lutem. Po, kam marrë 11 muaj bon, 10 muaj bonus. DSP-sa e bën me 18 e 12 e 2020-ës. Kontrata me bashkinë është bën. Është kjo kontrata që më tregove, Po, ë? po. Që ti kuptojmë që këta janë njerëz Kontrata me bashkinë kam bën. Korrekt me ligjin, i kanë kontrata, do t'i tregojmë edhe rast pas rasti për banorët që na i kanë treguar, po? Tani më mirë do ishte vdekja. Po pse vdekja tani ti pas e bërë dhe kontratën? I Kam bie bërë që të kontratën, vi po, të nis shtëpia. Kam marrë 130 herë në bashki. 130 herë? 130 herë, i kam thënë dhe së me mollës, me pistoletën më qëllo. Më vret, se po s'më vrave, dhe jenë gjëra tjera. Po pse më ka vajt puna kaq keq? Po. Po ku ka mbe, ku është ngërçi? Ku është ngërçi? Po s'ka lek. S'ka lek thot bashkia. Po. Është bën aprovimi, është bën aprovimi institute e ndërtimeve. Aprovimi për ndërtimin e shtëpisë. Pra është bërë gjithçka? Gjithçka. Ta duan lek, unë lek s'kam. Kush do lek mo? Mafia shqiptare. Pra ti po thua që po të pagush lek, vin fondet? Po, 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 po. Po është akuzë e rëndë kjo, si e vërtetojmë Po, dhe këtë? po, edhe gjithë bonusin që i ka dhënë fshatarëve, nga 5 milion lek, 3 milioni lek i ka marrë fshatari, 2 milioni lek i ka marrë ta. Po si e vërtetojmë ne këtë? E vërtetojmë dot? S'kemi mundësi ta vërtetojmë. S'kemi mundësi se tregon asnjëri. Nuk e tregojnë, a? Nuk e tregojnë. Unë tani jam... Ku po jeton ti tani që flasim? Po rri për jashtë, me co magazin që për 5 minuta mbushin 4 kova me ujë. Në magazin po rri, a? Po, po, magazin. Pra shtëpia jote është bërë rrafsh komplet? Shtëpinë time ka shem firma Biba. Biba X. Po pse e shemi apo i tha shteti? E shemi. E shemi, i thanë që do bëj shtëpi të re. Do bëjmë të dy shtëpi të re, në taj. Unë kanë nxjerrë, më kanë nxjerrë mes rrugës. Sa milion lek është ka dalë? Kontratën e ka bën gati 23 milion lek. A bëhet shtëpia me 23 milion lek? Është e vështirë. Shumë e vështirë. Kontrata 70 metra katrore për të bërë shtëpia. Po 500 euro është metër katror i ndërtimit. Po. Sikur s'm dalin llogarit, po me nejse. Asnjë gjë. Tu është katastrofë. I bie 40 metra katror mund të bësh ti me aq lek. Edhe në Rrogozhinë edhe në Kavaj do të thotë që e kemi nda meni me kry këtë punë. Këta çunat i paska artista, punojnë shpejt. Ë? Do më japësh mu mistrinë? Kam mësu dhe unë tani si me shtrulla ashe. Hajde, mbarësi. Fakti që tërmetin se kam fare në program, do thotë një që s'do vinë, e dyta që e din që ne do e marrojmë të punë, se nuk e bo kush tjetër. Kam marrë bonus me në qershor 2020-ës, 2022-shit, la kryeministri për 10 muaj. I mori që i kanë bo lekët, nuk e di. Po kryeministri sikur tha bonusi do jetë deri ditën që do hyni në shtëpi. Kryeministri është mafia. Atë se themi dot. Anti-shqiptar, po, është anti-shqiptar. Po pse është anti-shqiptar? Ai është do më shumë i serb se i shqiptar. E rëndë kjo, ti thosh një kryeministri Po, po, do më anti-shqiptar. shumë i serb se i shqiptar. Shkon Kukës shan shqiptar, dërdemen. Shkon Lush që thonë i tregon i tregon pras. Shkon Shqipënit mes i thotë dallavegji. Logje. Shkon jug thot pa besë. Ai është kryeministri shqiptar. Nëse mos largojmë nga problemi juaj sepse pastaj do quhet politike. Unë nuk censuroj kënd, fjalët siç i ke thënë do t'i transmetojmë. Po, t'i Ç'a do bësh? U di. Tani ka ngel vetëm i fut plumb vetës se. Jo, plumb vetës se ne kemi ardhur këtu për ta zgjidhur çështjen. Jo për të shkuar tek plumbi. S'kam, nuk kam asnjë lloj rëndësie. Se po të ishte ashtu ne nuk vinim fare. Janë vjedhur gjithçka, janë vjedhur fondet, janë vjedhur gjithçka. Thot s'kam, s'ka lek, s'ka në fondet. Në Bashkinë Rrogozhinë kemi 110 milionë 900 mijë lek, pra rreth 1.1 milion dollar, që do të shpërndahen për të gjitha familjet e dëmtuara. Zonja Dedej, ju lutem nëse mund të jepni një informacion më shumë për qytetarët. Si po shkon procesi edhe kur ju mendoni se do të mbyllet ky proces? Kemi 149 shtëpia të cilat do të rindërtohen. Deri më tani kemi shembur 30 shtëpia. Për shtëpiat individuale jemi në proces, siç e thatë edhe ju, që është në proces në Fondin Shqiptar të Zhvillimit. Procesi po ecën tani më me ritme shumë të larta. Jemi shumë optimistë që në vjeshtë të gjithë këto zona do të jenë kantier. I takon qeverisë t'i qëndrojë të gjithëve dhe askush mos mbetet vetëm në këtë proces. Në qershor 2020 ka bën dokumentet, në 18 e 12 e 2020 ka marrë DSP-sën. Janë gjitha në rregull s'do. S'do se nuk jam nuk jam krah tyre. Ha, pse kështu ka ardhë puna? Po, pse është sulm politik, thua? Po, po. Pra, ata që s'janë me ne ngelen pa shpi? Po, në Shqipëri nuk ka shtet ligjor. Shqipëri ka banda, terrorizëm. Faleminderit. Allahu i mallkoftë.